vitet fundit në karën që të takoj shumë studius të marrëdhënie ndërkombëtare dhe i kam pyetur se çka duhet të bëjnë shtetet e vogla për ta fuqizuar rolin e tyre në sistemin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe shumica prej tyre kanë thënë që lideri, një lider i cili është i mençur në rrethana në udhkryqet e caktuara e çon vendin e vet qoftë në përparim apo në regres varsisht prej qasës e ti. Prandaj edhe në këtë rast ne do të presim tani se si do të cilet Zoti Kurti në pozicionin e ri të cilin e pretendon. A do të mund të bëhet gjithçka nga fillimi? Nuk besoj që do të mundet, sepse çdo proces negociatore ka atë historikun e vet dhe nuk mund të injorohen disa gjërat të cilat janë bërë. Mirë po, nuk është ky problemi me i madhë. Problemi me i madhë është që nëse shkohet me arrogancë, me egoizm dhe me një dëshirë për protagonizëm egoist në procesin negociator, atëherë gjithmonë Kosova do të ketë problem. Kjo ka ndodhur edhe... A keni vretur premisa të sjelljes arrogante edhe egoiste në deklaratat e deritashme të Albin Kurtit? Zoti Kurti është populist, ajo nuk është diçka e vështirë për të diagnostifikuar. Mirë, por nuk është edhe çështja te ajo, çështja është se si do të sillesh kur të vesh petkun e kryeministrit. Me Serbinë ne kemi probleme serioze për arsye se Serbia është destruktive, protagonistët e saj janë të njëjtit njerëz që kanë qenë në vitet 90-ta dhe ajo vazhdimisht i ka bërë dhe i bën dhe do t'i bëj Kosovës presion, s'paku me një 4 ose 5 aspekte, me kufit, e cila ka ndodhur, me asociacionin duke synuar destabilizim të rendit kushtetus brenda për brenda Kosovës, me kishën ortodokse serbe duke e manipuluar, duke e bërë si sjellje politike në vend të trashëgimisë kulturore, dhe pastaj duke dashur që të ndikoj në aspektin ekonomik brenda për brenda Kosovës, dhe një farë lloj invazioni ekonomik të kohës së re. Pra, këto katër drejtime janë strategjinë e destruksionit të shtetit Kosovës nga ana e Serbisë. Prandaj